Нека зарен тон ерзани ила човеката куарата. Sot unë kam një musafir shumë të rinë në mosh, por që ka trurin plot. Është një gjeni i vogël dhe ka një urim bim mesatare për moshën që ka. Ky pra është gjeniu i vogël që ne po takojmë sot, edhe është veç 10 vjeç. Cilat lëndë i din teorik më së miri? Unë e di matematikën, ekonomin, gjuhën angleze, gjeografin dhe historinë. Wow, unë këtu për është një glob, a din ti për shambull gjdo qytet, gjdo shtet që është këtu? Po e normal që e ditja e të vaj gora. Paj, nuk i di unë për shambull, disa i di, disa si di. Cili është që krye qyteti i Shqipnis? Vlora, a është? Po në si di o rekë ti po i dishe ma mirë. Po rrutulloj unë këtë globin e të ashojmë apo edin ti për shambull cili është këto. Kjo kryeqyteti i Amerikës është Washington DC. Wow. A din ti për shambull me kënd kufizohet Rusia? Rusia kufizohet me Belorusin, Estonin, Lituanin, Letonin, Ukrajinën, Armenin, Gjorgjin, Kazakistanin, Mongolin dhe Kinën. Wow, që shpojnë bënë me ndëmër e ti krejtë këto? Me kënd kufizohet Gjermania? Gjermania kufizohet me këta Qekin, Polonin, Danimarkën, Hollandën, Belgjikën, Luksemburgin, Francën, Austrinë. Ti mu më the se edhe shikoj shumë dokumentar, për çka i shikon mësë shumë ti? I shikoj mësë shumë ti për geografi, histori, matematik, ekonomi, por shikoj pak edhe kse me ushtri. E pse ushtri? Se kur kam qenë më i vogël, kam pasur qef të bëhem ushtar. Wow, e kush e ka ushtrin më të mire? Ushtrin më të mire në botë e ka Amerika. E, ma të keqen, kush e ka? Butani. E, na ku jena, Kosovat? Sa ti tjena me radhë? Ne jena në venin e 135, për 145. Sko kem shumë mirë, a? Pse ashtët? Se qena kongë si, se qena ka sfilmuar e Sërbia, s'kena mund të bëjmë shumë gjëra që dhe e kemi... dhe i kemi thënë natës të në ndimon dhe në ka ndimuar natë dhe e fituam luftën dhe kure ka marrë Kosova pavarësin që atëherë ka filluar të kujdeset për gjëra të esaj për shembol ekonomin, gjë, ushtrin, arsimin e të tjerë. Pakistani, i sati është me radhë për nga ushtria? Për nga ushtria, Pakistani është në vendin e 5. Ma mirë se na? Po. Se? Sa ta i ka 165 bomba nukleare. Kuku qa paskan. E ti a i din edhe flamujt e shteteve? Po, i di. A i din krejta? Po. A bojmë një test? Kjo është flamuri i Finlandës. Kjo është flamuri i Ukrajinës. Kjo është flamuri i Danimarkës, kjo është flamuri i Portugalisë, kjo është flamuri i Spanjës, kjo është flamuri i Kanadës, dhe kjo është flamuri i Australisë. Wow, krejti diti qka e pyta. Kujt i ke përngjotim ka që i menqur që je? I kam përngjo Bobit. Pse? Se ajo është profesor dhe zëvendës drejtar. E ti, a i ki notat kretë pesqe? Po, i kam. Po, asë nuk diskutohet që i ki, ama a do në të mësusja mas shumë të po ma mërmendja që po, a?
Ja, vojnë sot i donë mas shumë që i. Ton kjo punë për kur gjoa? A testoj të ashtë edhe matematik pak? Po. E, sa bojnë për shambull? 22? Ere? 23? 22 her 23 bojnë 506. Wow, sa i sakta. Po e bëj edhe një tjetër. 11 herë 24. 11 herë 24 bojnë 264. Po të pys edhe pak për presidentat. A din për shembull presidentin e Gjermanisë? Presidenti i Gjermanisë është Olaf Scholz. E presidenti i Francës? Presidenti i Francës është Emmanuel Macron. E presidenti i Turqisë? Presidenti i Turqisë është Erdogan. E presidenti i Shqipërisë? Është Bajram Begaj. E kush është presidenti i Amerikës? Presidenti i Amerikës është Joe Biden. E i Rusisë? Vladimir Putin. A, po ti krejt për dënë, bra? Qëfar më një dhe përdor për shambull Turqia? I përdor lira. E Shqipria? I përdor lek. Gjermania? Gjermania i përdor eurot. E Pakistani? Pakistani i përdor njësri të indizë rupiz. Unë që këtu e gjitha Spanjën, edhe Argentinën, apo mi krahason pak? Madhësin më të madhe ka Argentina, këto popullsin më të madhe e ka Spanja, këto ekonomin më të madhe e ka Spanja, GDP per capita e ka Spanja, ushtrin më të fort e ka Spanja, eksportimin dhe importimin e ka Spanja, leat më shumë ka Spanja. Tjetër edhe arsimin dhe këto sigurimin e shëndetit e ka më të mirë Spanja.